Ka kaluar më shumë se një javë nga operacioni Flak në Det. Ka ndalë detajet e reja të implikimit thellë të drejtuesit lokal policisë me bosë të krimit dhe narkotrafikut. Për çfar bëhet fjalë konkretisht? Çfar dini ju më shumë? Ne e kemi patur e kemi hapur si problem, e kemi patur fort. Këtë ditë që ndodhi, mëtej çfar ka ndodhur? Po diskutojmë që ky është bërë një çështje e rëndësishme edhe për shkak të personazheve të përfshirë. Edhe pse në fakt po trajtohet sikur kemi të bëjmë me një grup të vetëm kriminal, unë qatë mbrëmi që ka ndodhur operacionin thashë kemi të bëjmë me tre grupe kriminale. Domethënë deri tani është arrestuar ky që shohim në tani. Arrestime ka patur, kemi patur dy faza të arrestimeve. Kemi patur në 16 gusht, po, u kanë thënë, tham, e diskutuam. Kur flaka e vërtet ka qenë në Det, se atëherë është Diego Velira. Flaka në Det, po, në Ukrainas. Po. Dhe janë arrestuar ukrainasit, skafistët, pra. Dhe në fazën e dytë operacionit u kap vetëm shefi i komisariatit të Laçit. Në fazën e parë u kap dhe një shef tjetër, një ish oficer policie, Alin Mosgaboj Ismail Lukaj. Pra, kemi të bëjmë me tre grupe, nuk po e them kot që janë tre grupe. Sepse janë tre grupe, njëra vjen nga pjesa e veriut Shqipërisë, që kontrollojnë territorin, tjetri vjen nga pjesa e Durrësit, që kontrollojnë portin më të madh të vendit, dhe tjetri vjen nga Vlora, që kontrollojnë portin e dytë dhe kanalin kryesor të trafikut. Po njëra nga bandat më të mëdha. Shpjegoj. Po po. Pra, kjo e Vlorës, pra është kontrollon linjën kryesore të trafikut në rrugë detare drejt Italisë. Pra, shikoj çka kombinimi është. Sepse po e shoh që e trajton sikur ai është i grupi vogël atje fushkuqe, edhe i kapin ta. Jo, është e kundërta. Këta janë një grup me një historik shumë të gjatë. Pra, grupi Vlorës, grupi Durrësit, grupi fushkuqes. Këta e kontrollojnë territorin që nga ajo laguna e Kunevajinic, në Shëngjin dhe deri poshtë në Vlorë dhe e kanë të ndarë. Pa gjithë bregdetin shqiptar. Da e kanë të ndarë. Në përjashim Sarandës. Dhe po. Këta, po s'ka nevojë se Sarandës... Se s'kanë që duon, s'kanë që duon. S'kanë që duon. Dhe këta operojnë në këto tre kanale, dhe shiko që bëjnë, janë aqë të afs, sa marin nga Azia, pra nga Turqia, për 28 ora i skafisti, sepse thashe e kam kontaktuar personalisht disa herë, që u kap në rastin e 16 gushtit, Mosgaboj Besnik, Brokeri, është një skafist, të më mbaj mend, që nga vitet 90-ave. Pra i skafist që ka punuar në kohën që ne vendosëm për marëndumin e skafeve, ka punuar për vitet të tëra nga Maroku në Alicante të Spanjës. Për shikoni, ngeli, u blokuan skafe se atë pun ditë bëj, u blokuan skafe në Shqipëri, shkoj atje, u hapon këtu skafe, dhe erdi këtu. A i thua është për 28 orë, kërë kanë publikuar për herë të parë këtë duke i sikur, sikur që i trilë. Ska mundësim të shumë të shkoj i skaf nga këtu të aqoj në Izmir, apo se të aqoj në Bosfor. Ngarkesën. Ai për 48 orë dhe ngarkesat që çonin ishin kryesisht ngarkesa jo më të vogla se 1 ton me kanabis dhe jo më të mëdha se 2 ton. Sepse jo më të vogla se ishte problemi i Kosovës. Se është lëvizje shumë e madhe dhe jo më të mëdha se ai se ishte problemi i transportit. Dhe emrat e këtyre kanë dalë që të rasti me kanalit, ka qenë një po e kujtoni atëre që e ndoqi ide amerikane. Tani në rastin konkret, nëse ne i trajtojmë të historisë si një grup lokal, në fushkuqe, kemi minimizuar problemin e vërtet që është aty. Së pari, së dyti, ne ende nuk e dim të sqaruar, unë thashat dit, nga informacionit që unë kam nga tereni, më kanë thënë që bëj fjalë për një ngarkes heroinës, sepse grupi fushkuqe është i njohur për trafikun e heroinës. Dhe, vërtet, kjo e ka emri baroni i drogës, se e kam dëgjuar gjithë gjithë javës, ta shpjegova pak, rrën e kaluar, pa kaluar kalimci. Titullin baroni i drogës ne kemi vendosur, se më vjen qesh kërë kujtoj, e kemi vendosur në gazeta Shekulli në atëko, sepse, në fakt, kjo në atëko ishte akuzuar për trafik prostitucioni, dhe për vrasin e dy karabinierve italian. Në thua gazeta Shekulli e për a shumë vizë? Po, po, në 2000, mos ka bojnë 2001, e kemi vendosur titullin. Po, pse e vëmë baron në drogë? Karë një zetë vjetës, kjo bandë funksionon të kaqë fort. Po, ne po të themon që kjo ka qenë qëtë, pa ka qenë Italisë, ka qenë Turqi. Dhe nuk na e merë të yulli tek titulli i madhë, bosi, këshu, baroni prostitucionit, dhe në fakt, kjo në atë kohë vetë për drogë nuk akuzoj. Qartë. Akuzoj për shumë gjithë tjetër. Pra, ju thoni, është një bandë mjaftë... Më falë dhe pak, do të ndaloj këtu. Kjo operon në pjesën... Jo një bandë, është një aleancë... Aleancë... E tre grupeve... Qartë. Ata janë dhe më shumë, po tre janë zbuluar në këtë radhë. Tani, ne nuk e dim ngarkesën. Tash bëj fjalë për ngarkesë shumë madhe që vinte nga Azia, me
heroin, shiko Ylli, në një operacion që futet DEA. Me qartë. Të futen helikopterë. Këtë institucionet më të rëndësishme, do thotë është mjaft i rëndësishme. Guardia di Financës, operacion ndërkombëtar. Ajo çka ne na intereson, zotë Hoxha, thellësisht, është deri ku shkon përfshirja e policisë në këtë histori. U arrestua, se shiko, është shumë qesharake, se jamin. Ska gjimë qesharake. Vete ti të kryesh operacionet gjithë dhe asnjë kriminal, asnjë bandit nuk arrestohet, po arrestohet shefi komisariatit. Banditi i vetëm që ishte aty ulur në komisariat. Dhe ai ishte me ta. Deri kush kon policia? Ylli, ta bëra gjithës tablon e madhe, për vetëm një qëllim për të treguar. Është arrestuar vetëm shefi i komisariatit të Kurbinit. Tani unë të thash ta operonin. Meta ky, si me... Dritan Meta. Dritan Meta. Pa, këta operonin, thash, nga ku ne vajini, duke zbritur deri poshtë. Deri poshtë. E kupton se komisariate janë aty dhe janë drejtorë qarqesh. Pjesa dërmuese e komisariateve të Shqipërisë. Tani, është ulësira perëndimore, ylli, është ulësira perëndimore e Shqipërisë, ku është përqendruar 80% e popullsisë së vendit. Pra, këta kanë operuar në këtë pjesë dhe është e pamundur që këtë grupe kaq të mëdhaja, Arbenda Lipe është fantazm, nuk kapet asnjëherë. Është akuzuar deri për lidhje me generalin e Guardia di Financës, kishte korruptuar generalin e Guardia di Financës. Arbenda Lipi. Po më zbuluan italianë, se zbulumne. Çfarë është ky? Për na Vlora, një nga ato personazhet, një nga personazhet. Po është një njerëz që nuk kapet asgjë. Dhe në atë kohë kishte, në kohën kur ne bashkëpunonim me autoritetet italiane, generali Guardia di Financës, që duat ta kapte këtë në pjesën tjetër, rezultoi që ishte një nga njerëzit që punonte me Arbenda Lipën. Tani janë personazhe thash, jo të nivelit vogël. Dhe prandaj kapja e këtij Dritan Metajt deri tani është një gjë shumë e vogël në fakt, se ti bëre pyetjen deri ku janë implikuar. Da. Jemi te komisariati i Kurbinit. Hapësira e tyre, fusha e tyre veprimit është shumë e gjerë. Nëse do të hetohet më tej, ore kanë qenë helikopter në ajër të Frontexit, të Guardia di Financës, kanë qenë mjete detare të Guardia di Financës, kanë qenë tonat, kanë qenë informacioni i dhënë nga DEA. Dhe prap kanë shpëtuar ju. E kupton tani me çka kemi të bëjmë? Pra ka qenë një operacion ndërkombëtar dhe këta ja dolën. Si është e mundur që këta janë fuqizuar deri në këtë nivele? A mund ta bëni këtë pa bashkëpunim të agjencisë zbatimit të ligjit? Këta mund të dalin të përfshirë që të fikja radarëve ju. Ne jemi marrë me ata Habilajt atë. E gjana Habilajt para, po, një, para këti dalipit? Asgjë para. Në më thonë? Pra, ata janë korrier para këti. Ky është vërtet një në tek ato termat që përdorim neve, është vërtet një grosist i madh, dhe është një njeri që gjithmonë shpëton. Dhe që të vijë herë tek pyetja që bëre ti tek implikimi. Unë mendoj që përfshirja e shefit të komisariatit në implikim, ai ka qenë vetëm për territorin aty. Nga ajo lagunë Patoku, ku bëshin zbarkimet, dhe ku të bëhej zbarkimi radhës, komisariati Kurbinit përfshin nga Fushkruja deri Milot. Kaq e kaj. Komisariatet e tjera thuaj? Kaq territor kaj. Por siç ndodh rëndomte ne, një arrestim kryet se jamin. I si që jasë të një senatorët, akuza që kohet vetim dhejt e Lefter Koka, aratisit Arbena Medaj, më tej nuk ka. Ylli të ndimoj dhe... Si do flasim. Dhe se jamin për diska. Pra, akuza që ka, kjo ka qenë shoqërus i ministrit, Brëndshëm. Ministrit Brëndshëm, kujtë? Dritan, kjo Dritan Metaj. Ka qenë shoqërus i ministrit Brëndshëm. Po kujtë ministrit? Vetë në kone Nanës. Van Ramza. Gzim Qela, ka pasur një ministër tjetër, se do duket sikur ka lidhje me atë, po. E më thuaj. Edhe ka qenë se do vazhdoj historia, këtu do të jemi. Ky ka qenë shoqërues i ministrit Brëndshëm. Ndërkohë, po thuaj pra cili ministër është akuzuar për ky s'po thot cili ministër. Po shoqërues, po pritëm se do të dalin ato mos i nxjerrën përpara. Kush u vendos? Gzim Çela në atë kohë ka qenë shoqërues i një ministri tjetër Partisë Socialiste në atë kohë. Pra, kemi të bëjmë me personazhe që vinë nga bota e policisë, ai doli në gjykatë dhe tha unë kam njohur. Ky tjetri i mirë rrezikshëm ishte. Unë kam njohur si mik. Si ndjes pas bashkën finë. Po, kam qenë gjyshëm. Si e ka ky? Ky e ka Gzim Çela. Gzim Çela. Kemi punojmë me policinë mo. Punojmë si rëndësishëm policie kë. Po punojmë me policinë mo, si do krijosh të gjithë lidhje pa njohur struktura. Allah se. Dhe çfarë do të them me këtë ylli? Pra, shefi i komisariatit të Kurbinit që është ndaluar thotë, unë kam njohur. Domethënë këta dalin tani deri këtu. Këtë se kap dot se jam këtë, se këtu ka lënë si thonë, të la... Por edhe kjo foto është e vjetër, e vjetër është foto e Gzim Çelës. Kam vetëm këtë këtet, shkretin, komisari që është aty e i. Komisari u kam. Tani, kur është implikimi komisari, se këtë doja të andimoja, se amin. Komisari i thot, do më komisari akuzohet, a i thot vetë, unë e kam mik të vjetër, dhe si mik,
kam qenë kufizuar që të zbatoj ligjin. Po ndërkohë rezulton që ai ka lëvizur me mjetin e shefit të komisariatit, ka lëvizur një person kërkim, që ishte nga 2014-a kërkimi. Pra praktikisht ai ka krijuar infrastrukturën atyre që të operojnë sigurisht brenda atij territori, thash. Jo më te në territorin tjetër, do të gjejmë tjetrin. Kush ka qenë tjetri? Kush është më poshtë? Ke pasë që vinë komisariatet. Pra, fillojnë të Kurbini, vinë të Fushkruja, vinë të Durësi, vinë të Kavaja, vinë të Lushnja, vinë të Fieri, dhe mbarojmë të Vlora. E kuptonë se komisariatet janë për para? Pra, por me gjitha këtë isoni ju, dhe me gjithë të implikimet policisi, është qartë që policia është një me bashkët, a ka jetimet të tjera të prokurorisë në lidhje me përfshinë e policisë në këtë aktivitet kriminale? Ka? Pa tjetër. Dini gje? Ka jetime? Në prokuroria, edhe SPAK-u, po dhe prokurorit e shkallës partë të rrethëve, apo të njësive administrative, se ne kemi dhe ndarje tjetër, ne kemi ndarje tjetër të prokurorive, nuk e kemi mësë që kemi pasu dikur, që çdo komisariat kishte prokurorin për kacë, ose mbuloj nga prokurorin për kacë. Sigurisht ka jetime, dhe janë disa jetime që po priten dhe unë mendoj që duhet ketë një zgjidhje të shpejtë, nuk duhet vonohen gjatë. Së pari, janë hetimet që kanë të bëjnë me implikimin e oficerëve të policisë, oficerëve drejtues klas, niveli të lartë, me komunikimin e këtyre rriteve të kriptuara. Pra, janë hetimet të cilat, pasë ministri Brëndë që më thaj që kush do të dalë që ka përdorur enkroçat ose skaj, duhet largohet nga detyra, po unë mendoj që se mund të këtë patë oficerë policie, se mos atat krimeve, që sa i do marë informacion, në qofë se aje e ka lënë ati dhe ka shënuar që përdor të pajisje për zbuluar të njarje, aje e ka mbuluar detyrën e vetë. Gjartë. Në regu? Sepse, nëse do ndiqit kjo standart, do the mund, më shkojnë mendje mua, që kush ka përdorur enkroçat ose skaj nga policia, se thonë këto e disi kam barë të skajt, bën 3.000 euro, thonë, jo me nuk bën 3.000 euro. Kanë qenë 2 pika ylli, të tregu qam, në Tiran, 2 pika, dhe ti shkoj aty, sigurisht ishin ilegale, se nuk ishin legale, ti shkoj aty, bëja abonimin, abonimi, pagesa nuk bëjë gjdo muaj, pagesa ka qenë nga 160 euro dhe në 200 euro në muaj. Bëjë gjdo 3 muaj se gjdo 6 muaj, për të mbajtur skaj. Qartë. Pra, dhe ti meri një telefon iPhone, e montoje, tani, jo që desha të temo në shkjo, nëse ne do ndjekim të standart, që kushdo që ka përdoru, që verifikohet që ka përdoru pajisje skaj, ose enkro, nga radhë dhe policis, largohet nga detyra, atër e unë të bëjë pjete tjetër, po pëse mos largohet nga detyra gjdo politikan që ka përdoru pajisje enkro qatë? Ti janë shumë të? Ylli, unë e kam parë, e enkroçati kishte i gjithë veçantë, ylli. Unë kam përdorë dyja. E enkroçati kishte një telefon, tipik prodhim spanjol, që a i dalon të qëllë larkë. Kurse Sky nuk e daloj e do të se ishte iPhone i zakonshëm. Zdo iPhone mund të kaloj në Sky ti. Por, e enkro daloj qartë, e enkro ishte i telefon mi matë se kuj, telefon i bukë. E ti jo ke parë ndorë këtë dhe politikanëve më të... Ledzon të mbrapa bëqë, ka pasat logën bëqë, se telefon spanjol ishte e, dhe i përdoj vete pra të punë. Pra, në qofë se ti do të apërdorështë për oficerët e policisë, do më të akpusim me atë, po, hajtë akpusim që si, për, kush politikan, pushtetar, funksionar, minister, ka përdorë, pritëse do të them tjetërën, sot, a përdorin zyrtarët, shtetërorë dhe politikanët Sky, a e përdorin telegramin, e përdorin. Ma dje, kur i flasë me ta, më thonë, ke sinjal, kalon sinjal. Pse një zyrtari shtetit kërkon të kalon një sinjal? Po zita përdojrë atë s'kam më s'kam. Unë nuk kam përdojrë më në baskajt. Më kanë thënë dhe mua. Më kupto, në baskajt unë nuk kam përdojrë më. Por po them, ma thonë direkt nuk kam e thë mu sinjal. Komunikon në WhatsApp. Pse, sepse, këto janë platforma të cilat do godit e një dit. Si që kanë në vazhduar, do hapen. Por, një zyrtar që thotë kalon sinjal, ose një politikan thotë komunikon sinjal, ose komunikon telegram, ne dim ku e ka telegrami qëndër. Se mirë këto dhe zbulun skaj e përmerim me skajnë. Kemi telegramin sot, kemi sinjalin, kemi rritet tjera dhe gjithmonë politikanët dhe zyrtarët dhe funksionarët e heqë botën e krimit, se ta e më fushmë vete, do të kërkojnë mënyra komunikimi të sigurta dhe të fsheta, që të mos mërën vesh kontaktet e tyre.